Ka përfunduar mesditën e sotme në Berat, Berat Green Half Marathon. Maratona e madhe ku morën pjesë 400 vrapues, sportist profesionist dhe amator, nga mbi 30 shtete të ndryshme. Maratona e sotme nisi në qendër të qytetit në orën 9 dhe sportistët pjesmarrës ju nënshtruan dy garave, sipas përzgjedhjes së tyre. Sfida më e gjatë ishte ajo prej 21 kilometrash dhe gara e dytë ishte gara në një distancë më të shkurtër prej 10 kilometrash. Në të dyja garat e maratonës, vrapuesi përshkruan itinerare të ndryshme, duke shijuar pamje piktoreske dhe muzeale të qytetit të Beratit, ndërkohë që e gjithë gara ishte e monitoruar nga organizatorët nëpërmjet droneve. Maratona i çoi vrapuesit drejt zonave mahnitëse të Beratit, duke përshfaqur përpara tyre kështjellën madhështore dhe lumin piktoresk të Osumit. Ai që mbërriti i pari në finish, duke fituar edhe maratonën e madhe të Beratit në garën prej 21 kilometrash, ishte 21 vjeçari Nikola Bedini, lindur dhe rritur në Itali me origjinë nga qyteti i Beratit. Garën prej 10 kilometrash të kësaj maratone e fitoi kampiona shqiptare Luiza Gega, ndërkohë që çmimin e maratonomakut e mori 78 vjeçari Sotir Qiriaçi, për të cilin kjo ishte gara e tij e 262, ku kishte marrë pjesë. Në përfundim të maratonës, fituesit Nikola Bedini dhe Luiza Gega dhe pjesëmarrësit e tjerë në maraton shprehën vlerësimet e tyre rreth këtij eventi, si dhe folën rreth eksperiencës së tyre në këtë garim, ku konkurenca ishte e lartë me sportistëve pjesëmarrës. Qoftë vajza, qoftë djem, konkurenca ka qenë më e fortë. Sigurisht që nuk është se vi për le të themi për fituar apo për të vendosur ndonjë rekord, vi thjesht për të shijuar atmosferën shumë bukur që vitin e kaluar jam ndier vjesht masë shumë mirë dhe këtë vit aku më mirë. Marrja dashuri shumë të madhe nga gjithë njerëzit këtu në Berat, që të drejtën mund të jetë nga qyteti që mua m'fal më shumë dashuri dhe kjo është arsyeja dhe pse un kam ardhur përsëri dhe do të vij edhe përsëri. Po, kjo është e repar për mua këtu në Berat. Un jam nga Berati, kam të dy prindrit nga Berati. Edhe për mua është kënjësi të jem këtu sot. Doja të beja një garë qik më avash nga fillimi, pastaj nda kilometri 10 deri në fund të ikja qik më shpejt. Gara vajti shumë mirë, isha shumë mirë. Edhe falenderoj të gjithë që janë këtu, që më bënë tifo, faleminderit gjithëve. Për mbarvajtjen e këtij eventi, u angazhuan thuajse të gjitha strukturat e drejtorisë vendore të policisë Berat, të cilët kishin hartuar një plan masash për lëvizjen e këmbësorëve dhe mjeteve, pasi shumë rrugë në qytet ishin të bllokuara.